Zotri Sidini, mirë se ju gjetëm dhe faleminderit që planuat ftesën. Mirë se erdhët, zotri Rashat, në shpinë ku gjithmonë jeni të mirëseardhur. Atëherë, zotri Sidini, planisim me një pyetje. Ligjet në vendin tonë parashikojnë masa të rrepta kundër fyerjeve në bazë etnike dhe thirrjeve raciste. Megjithatë, sërish nëpër stadiumet tona pati thirrje në bazë racore. Në ndeshjen e fundjavës, shkëndija me Vardarin, Kometët lëshua një fyerje kundër shqiptarëve. Çka po bën Federata e Futbollit të Maqedonisë për të luftuar këtë dukuri të dënueshme? Rëshat që koni, Federata gjithmonë ka marë për bazë çdo send që bëhet anti-sportit dhe ka vepruar në mënyrën sa më të dukur. Kështu që në këto raste, ne si federatë, ose unë si kryetar, ose antarë të këshillit drejtues bashkarisht, kemi pruar rregullore në federatë. Në atë rregullore, ku të gjithë ato që nuk i përmbajnë rregullores, ndëshkojnë. Por ato që ndëshkojnë, nuk i ndëshkojnë as kryetari, as po dikush prej antarëve të këshillit drejtues, po i ndëshkojnë komisionet. Ne kemi komisione të gjithë këto thyrje që kanë qenë baza nacionale në ndeshjen e fundit që siç thatë ju ose në ndeshjet më përpara kanë qenë të dënuar. Ekipet, klubet kanë paguar dënimin. Kështu që edhe për këtë rast do të ketë komisioni disiplinor, fillimisht komisioni për gara i jep klubin në komision disiplinor dhe ai klub do të dënohet. Nëse ato të shikues janë ata i klubit. Për shakt kësaj frime raciste, që asesi nuk po të shërënjohet në vendin tonë, ka frikë edhe për sigurimin e tifozërisë në ndeshën e ardhshme gjysmë finale që do të zhvillohet në mars midis Maqedonisë së Veriut dhe Kosovës. Akoma nuk dihet se ku do të zhvillohet ndeshja. A mund të na thoni, a keni vendosur për këtë çështje dhe kjo ndeshje do të luhet në Shkup apo në Strumicë dhe çfarë do të masa do të merrni që të shmangen incidentet eventuale? Fillimisht ne si federatë, por edhe ju si gazetar, edhe gjithë opinioni i gjerë, duhet të punojmë në drejtim që kjo ndeshje të dalë dhe të jetë një ndeshje ku të bizotrojë mbi të gjitha futbolli. Do të bëjmë një spektakël futbolli, por thash të punojmë dhe të tregojmë dinjitet në stadium, të jeshim gjithë aty pranë secili pranë ekipit të vet dhe më në fund të shtrijmë dorën një tjetrit, të urojmë për finalen që ose ne ose Kosova të jetë pjesë e Europianit. Unë me gjithë bashkëpunëtorët e mi, organizimin dhe gjithë shka në vetë federatës, besoj që do të jetë në nivelin më të lartë. Se ku do të luhet ndeshja? Për momentin ne më 18-tin, çfarë është këtë muaj, do të keshim këshill drejtues dhe do të vendosim definitivisht se ku do të luhet ndeshja. Por alternativa e parë se ku do të luhet ndeshja është stadiumi Toshe Proeski, Todor Proeski, këtu në Shkup, por do të kisha lënë një rezervë të vogël në rast se Komisioni për Integrity në UEFA e merr parasysh rrezikshmërinë e kësaj ndeshje apo diçka tjetër, në rast se ato na rekomandojnë, atëherë do të ketë ndonjë ndryshim. Por fillimisht them që kjo ndeshje do të luhet në stadiumin Todor Proeski në Shkup. Dhe besoj dhe shpresoj se gjithë së bashku do të organizojmë në ndeshje dhe të tregojmë gjithë botës se ne dim të organizojmë dhe jemi të sjellshëm në stadium dhe të bëjmë tifo për ekipin që e kemi. Zoti Sidini, ju keni raporte shumë të mira me kryetarin e Federatës së Futbollit të Kosovës, zotin Agim Ademi. Jeni edhe miq i afërt me te. Ai ka deklaruar se nga Federata e Futbollit të Maqedonisë së Veriut do të kërkoj bileta shtesë më shumë se sa ju takojnë. Si do t'i dilni ose si do t'i përgjigjni kërkesës së tij? Unë me zotri Agim Ademi jam një shok shumë i mirë. Gati gjithë udhëtimet që i bëjmë bashkarisht edhe me ato edhe me zotrin Duka nga Federata Shqiptare e Futbollit. Por nuk do të kisha lënë anësh edhe federatat të Ballkanit, siç janë ajo e Malit të Zi me zotrin Dejan Savićević apo me Davor Shuker, ne jemi gjithmonë bashkë. Kështu që çka të mundet të dilet
dhe ti dal jo borxhi të them, po ti ndihmoj zotri të Agim Ademi, un jam i gatshëm që t'ja bush atë kërkesë. Ti kthemi edhe njëherë derbit Vardar Shkëndija që u lojt në fundjavë në stadiumin Todor Projevski. Kryesia e kampionit aktual ka bërë një reagim publik edhe deri te organet e Federatës së Futbollit të Maqedonisë për një padrejtësi nga ana e arbitrit të njohur Aleksandar Stavrë. Apo e ton FFM-ja? Është komisioni për referim e gjithë ndeshja do të shihet gabimet që i ka bërë referi në fjalë, ma mërmenja që komisioni për referim do të bive ndimin dhe do të ketë ndëshkimin e merituar. Si dini për ti eliminu këto padrejtësi ose gabimet të gjyqtarëve, a e keni menduar edhe aplikimin e sistemit VAR në kampionatin e Maqedonisë? Gjithsesi se po, por ne jemi një shtet pak më i vogël, një federat pak më i vogël, është një sumë parash që duhet të implementohet ajo dhe jemi edhe më realt. Momentalisht në shtetin ton, përveç stadiumit Todor Projevski, stadiumet tjera nuk i përmbushin kushtet për me pas një VAR sistem për me implementu në për stadiumet tjera. Kështu që në të armen do të bëjmë kushtet, dhe pse jo të bjetë edhe në Maqedoni. Kanë përfunduar dy fazët e para të kampionatit në ligën e parë. A mund të na jepni një koment lidhur me organizimin edhe nëse keni plane diçka për ndryshime në të ardhmen? Liga e parë do të mbetet e njëjtë me 10 klube, ndërsa liga e dytë, dy liga të dyta, ajo e lindjes dhe perëndimit, nga viti i ardhshëm, kjo do të votohet në kuvendin që do të jetë shtash mbas vitit të ri. Dy liga të dyta prej nga 10 ekipe të jenë me nga 8 ekipe. Mendoj që cilësia do të rritet më shumë, do të zhvillohen edhe ligat e treta më shumë, kështu që në të ardhmen, sezoni 2021, sezoni 2022, e kemi në plan që ligën e dytë ta bëjmë mos e ndajmë dy liga, po të jetë një ligë e vetme. Me 16 apo me 14 ekipa, pavarësisht do të shohim se si jetë edhe situata. Dhe për fund, me siguri jeni të kënaqur me rezultatet e kombëtarës së Maqedonisë. Çka mund të presim edhe nga ndeshjet e play-offit? Vendi i tretë në kualifikime është një sukses shumë i madh, por edhe tash rasti tjetër që i është dhënë kombëtarës tonë që përmes Ligës së Kombëtarëve të kualifikohet në Euro 2020. Sa jeni i kënaqur ju nga paraqitjet, nga rezultatet e deri tanishme? Duke pasur parasysh se pas përfundimit të ciklit për kualifikime, deri në dy ndeshjet e fundit, ishëm në garë për të marrë vendin e dytë. Do të thotë që jemi të kënaqur me vetë faktin që në historinë e Maqedonisë, reputacioni i Maqedonisë deri tash asnjëherë nuk ka qenë në vendin e tretë. Por kjo nuk më kënaq, nga se kënaqësia jonë do të ishte më e madhe nëse ne arrishim deri te vendi i dytë. Por për gjitha, prapë do të kisha uruar lojtarët, stafin teknik, për kontributin që dhanë dhe që arrin deri në këtë pozicion. Ndërsa për Ligën e Kombeve, ne, e cek edhe më herët, do të luftojmë që të shkojmë në finale. Ose në Bullërësi, ose në Gjorgji. Të jeshim finalist dhe të arrim deri te objektivi ku ja kemi dhënë vetes. Dhe pyetja e fundit për takimin tënd që e keni pasur me zotin Infantino, presidentin e FIFA-s, sa Federata e Futbollit ka mbështetjen e shtëpisë së futbollit botëror dhe çfarë projekte shpritën të ardhmen? Ne si federat gjithmonë kemi qenë të respektuar pranë organeve më të larta, siç është ajo UEFA dhe FIFA. Para disa ditësh kisha takimin me zotëri Infantino, ku dha mbështetjen maksimale për Federatën e Futbollit të Maqedonisë. Është një njerëz shumë konstruktiv, tha dhe më premtoi se çka duhet për Federatën e Futbollit të Maqedonisë dhe për implementimet të gjithë projekteve që ka, që jep në bazë të Farvord, më parë ishte FA projektet, ndërsa tash Farvord projektet qëndron aty dhe intenca e tij është që të jetë sa më afër federatave. Federatave duke marrë parasysh këtu
shashoj, nuk është më nuk flet për UEFA-n, federatat e evropiane, por ai është kryetari i gjithë federatave, që ne jemi antarët të saj shtëpie. Mbile në një rast të tillë, duke biseduar në bisedën në darkën që e patëm bashkarisht me zotrin Infantino, më tha, dikur luftoja dhe isha sekretari i përgjithshëm në UEFA dhe luftoja për të drejtat e UEFA-s, ndërsa sot do të luftoj për të drejtat e gjithë futbollit në botë. Ja thash, në atë moment, ja thash që kemi një ngjashmëri në këtë aspekt, nga se unë, deri para një vjeti, isha nën kryetar, dhe gjithmonë luftoja për të drejtat e shqiptarve. Ndërsa sot jam kryetar dhe luftoj për të drejtat e gjithë klubeve në vendin tim, ku unë e prezentoj. Zëstiri, faleminderit edhe ju urojë gjithë mirat. Faleminderit edhe juve.